أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، të gjitha falënderimet i takojnë Allahut subhanahu wa taala. Paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij fisnik dhe besnik, dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë ndjekur, janë duke ndjekur dhe do ta ndjekin rrugën e tyre me mirësi deri në ditën e gjykimit. Vëllezër, inshallah sonde do të vazhdojmë në detajizimin ton në temën e cila ka të bëjë me shiat apo me rrawafit, si që në konë moderne nga ana e ulemave të umetit islam. Fillimisht do të fillojmë me përcaktimin e numrit të tyre, do më thonë sa i përket shijave, ne bom një farë hyrje ma heret dhe përmendem se pse janë quajtur si shija dhe numrit të sendë janë darë. Sonde do të vazhdojmë jo me definicionit e shijave, mi po do të vazhdojmë se në sa grupe janë ndarë këto shijet, arsyet se u ndajten ato në grupe të ndryshme, dhe çka thonë ulemaja e umetit islam për shijet. Se i përket të havarishve më heret, i përmendëm edhe rrezikun e tyre dhe tham që në kohën tonë është mitë të ceket çështje tyre, shkaku i rrezikut të cilin e paraqesin ndaj umetit islam, ndaj muslimanëve. Gjithashtu nuk është rreziku më i vogël nga ana e shijave sa i përket, domethënë, rrezikut të tyre ndaj muslimanëve dhe fesë së Allahut subhanahu wa taala. Dhe për këtë arsye sot do të shohim, do të mësojmë disa rregulla të përgjithshme në të cilat do ta shohim qartë se pse shijat, jo që janë bërë shija, mirëpo pse ato vetë në veten e tyre janë bërë në grupe dhe janë coptuar në për copa dhe grupacione të ndryshme. Për këtë arsye ka disa djetarë që kanë arritë, domethënë, në konkluz se shijat janë ndarë deri në 70 grupe. Me po djetarët këtë nuk e marrin parasysh shkaku se nuk ka mundësi, edhe shkaqi sepse nuk ka mundësi të dihet numri i saktë, do t'i përmendem më vonë. Mirë po, fillimisht do ta dim se nuk ka mundësi të jenë aq shumë grupet ndaja, sepse definicioni i një grupacioni do të kese, për ta definuar një grupacion do të kese rregulla e grupacioni në të cilat ecë. Domethënë do të kese drejtim, rrugë mbas të cilave rregulla edhe heca. Pastaj mundet që në atë grupacion, në atë grup, pastaj të kesë degzime dhe të kesë nën grupe tjera. Mirpo, si grupi përgjithshëm është filon grupi. Prandaj edhe dietarët kur folin, kur flasin, thonë ne do t'i ndajmë shijat në katër grupe më të mëdha. Shkaku i kësaj ndarjes, domethënë, në katër grupe është sepse këto katër grupe janë grupe të cilat kanë rrugë, kanë rregulla, kanë lloj ideologjie në të cilën ecin. Plus, veç kësaj, është edhe ajo se këta janë më ndikim në historinë e, do më thonë, pas vdekës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në kohën e sodit. Pra, këto grupe të shijave janë grupe të cilët kanë mbetë gjallë, bile disa prej tyre janë shkrinë në dy grupe tjera, apo fund disa djetarë të kësaj kohë, bashkohore, mendojnë që më nuk kanë mbetë grupacioni shijave, vetëm se një, i cili është Rafida, Rawafid apo Ithne Asharije, El Imamije që u ndryshet, dhe më thonë, ata të cilët bazohen në shenjtrinë e 12 imamëve të tyre. Fillimisht, domethënë, do të fillojmë me grupacionet e tyre. Pra, janë katër grupe të cilat njihen apo të cilat dietarët i llogarisin si grupet kryesore të shijave, të cilat kanë pas ndikim, e pastaj nën to ka grupacione tjera. Prandaj edhe shkaku kryesor pse nuk mund dihet numri i sakt i grupeve apo grupacioneve të shijave është se vetë formimi i tyre është në baza jo reale dhe të shëndosha. Pra, vetë formimi i shijeve është në baza të cilët janë shpikur, nuk janë prej islamit. Edhe çdo send i cila është bidat apo risi apo diçka të cilën e cila është si pjele mendjes së dikujt, kjo e bën që pastaj si kushit vjen me diçka nga anë vet, nga krye e vet, edhe thotë kjo është prej shiizmit. Prandaj do ta shohim edhe te shkaqet se si janë formuluar shijat apo këto grupe. Se një prej shkaqeve të tyre është kjo. Domethënë është dera e qelë për si cilin i cili do ti shfaqe apo do ti arrije qëllimet e veta nëpërmjet shizm. Pra, si grupacioni i parë është Esebije. O shqyt Esebije shkakus nga Abdullah ibn Sebe el-Jehudi, që u domethënë në terminologjin i shariatit apo islame, është Abdullah ibn Sebe el-Jehudi, domethënë qifuti.
Kjo është një personalitet i cili pas kohës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në kohën e Uthmanit radhiyallahu anhu, çka ka bërë ki? Ki ka qenë domethënë ai i cili ka pranuar Islamin me qëllime të këqija. Domethënë nuk ka qenë musliman, mirë po është faqe musliman vetëm e vetëm që ta rrezon Islamin. Bile dietar do ta shohim më vonë se dietar dyshojnë dietar se ka qenë i mbështetur në qoftë financiarisht, qoftë edhe me aspekte tjera materiale, që ki ta përhap këtë lloj ideologjie. Pra është personi, është jehudiu, i cili është shfaq si musliman kohën e Uthmanit, pastaj ka qenë i pari, i cili ka bërë davet të madh, që tërzohet Uthmani radiallahu anhu. Bile prej shkaqeve që paragjikohet, apo mendohet që ka qenë njëri i paguar nga anë e qifutve, është se në përvendet islamën, kur është bo e ndalu me tjetojnë ato vende, sepse është kuptu se është njëri i sherit, është emigru me gjithë ata pasosit e ti dhe ka gjithë vend pa problem në vendet tjera, ku nuk është njoftë, dhe ka pas mështetje financiare dhe ka pas këtë. Këto e në disa dyshime për të cilat vet ulemat thojnë, apo ata të cilat e kanë studiuar historinë, thojnë që ka qenë një mbështetur nga anë e qifutve, që ta pranojnë islamin, Shehu Razi, apo ta pranojnë islamin, dhe më thonë me qëllimet këqia, jo në realitet bëhet musliman. Dhe për këtë arsye edhe është quajtur ky grup i shijave Esebije. Mirë, po ky grup i shijave ka qenë, domethënë, ka shku hap pas hapi, se ka qenë njeriu i mençur, nuk ka qenë njeriu i cili për një herë ka thrit, domethënë, natë të cilën ka thirrur në kohën e fundit të tij. Jo, ka shku gradualisht. Fillimisht vetëm se ka dashur që tu tregojë se Aliu është më i vlefshëm, e pastaj duke shpife do të shohim me radhë, domethënë, si kanë qenë etapat e thirrjes së tij. Pjesë e ditë është, domethënë, shiat apo grupi i El Kejsanie, pastaj Jezidije dhe Rafida. Dietarët e përmendin kur vjen çështja e Rafida, domethënë si grupi i katërt apo lloj i grupacioneve të katërt që është te shiat, kur përmendin Rafida thonë që sot më në këtë vendin tonë edhe në kohën tonë që ne jetojmë, këtë kanë kalon Rafida. Sepse Jezidije ka qenë, domethënë, një grup i shiave të cilët nuk kanë pas kundërshtim me Ehlusunetin, vetëm se çka kanë thonë që Aliu atash asë që i kanë shaj Omerin edhe Ebu Bekri. Mirë, që kanë thonë edhe Othmani, ka thonë vetëm se Aliu atash ka qenë pak më mëritor që të bëtë khalife, para këtyjnë, kaqë, heqë ma shumë. Mirë, edhe këto atash se një gjenë kërkundin, në më thonë rëzunin toksor, kretë kanë kalu në atë aspektin e Rawafit, apo atat e cilët i thonë e thna asharije, të cilët mendojnë që imamat, 12 imamat të cilët vinë prej prejadhe se Aliut, radiallahu anhu, janë, në më thonë, imamat shenjt, imamat të bagabush, imamat të cilëve u kanë dhënë virtite dhe sifate të Allahut subhanahu wa taala. Dhe për këtë arsye, këto çka i shohim ne, këto xhilafatet dhe polemikat e ndryshme që ndodhin, bile edhe këto luftrat që janë aty pa, domethënë, në trojë islame, për të cilat thonë shumica njerëzve se muslimanët nuk e dinë çka janë të bëjnë, vritë musliman me musliman, këto domethënë është bot kuptimi atyre që nuk kanë pasuri fetare apo nuk kanë pasuri që ta njohin fenë aty në fillimisht. Se muslimani i cili pak e një fenë vetë e di se ajo çka janë të bëjë shiat nuk është në rregull. Prandaj lufta e cila ndodh nëpër trojet e muslimanëve është luftë e qartë, domethënë, mes disa grupeve të cilat nuk janë musliman, edhe pse e quajnë veten musliman, edhe para çetë që janë grupi i Ehlusunetit që dihet, domethënë, edhe pse mesin e tyre ka, domethënë, edhe tebrica edhe ekstremizëm. Mirë, përgjithësi është ndarë sa i përket aspektit shia edhe sunni. Kjo është çështje ndarë. Elhamdullillah, edhe shumica e ulemave, edhe ata të cilët ndoshta më herët nuk e kanë pranuar këtë çështje dhe kanë menduar që mund të gjehet një farë mirëkuptimi mes neve, mes sunive edhe mes shiave, tash e kanë kuptuar që nuk ka mundësi, domethënë, është bërë shkak lufta e Sirisë që t'i ndane dosendet i bëhet qarta. Domethënë që nuk ka mundësi të muslimanët, sunit edhe shiat të bashkohen asnjëherë. Pse se bazat e kanë ndryshme, domethënë, ata besojnë krejtësisht diçka tjetër, ne besojmë krejtësisht diçka tjetër. Edhe pse ndoshta e dojnë Muhamedit sallallahu alejhi vesellem. Mi po pjesë të tjera janë këtë katastrofë. Kjo se i përket kësaj, domethënë, edhe këtë cek dietare me qëllim thotë, dijeni se shtash shiat e kësaj kohe, aky libër është shkruajtur shumë më herët, domethënë para 20 vjetë, ndoshta 15 vjet ka. 20 i ka. Ky libër kur është shkruajtur fillim, ai ka folur për atë kohë. Mos folim tash ti të gjallë dhe ta shohë realitetin, domethënë, e atin e personave apo ulemave të cilët janë prej kohës bashkohore, mirë po që kanë vdek, ta shohë realitetin e shoqëm shijave, domethënë, edhe ndarjes së shijave që bën. Edhe tash sidomos me lajmet e fundit që i shohim, domethënë, është bërë qartë edhe ta palë tyre, edhe ato më nuk e mshefin. Domethënë, ato tukjen, të cilën e kanë përmendur dersën e kaluame, e kaluara që kanë përmendur se shijat e lejohet, bile është se vapte ta, kur janë në mesin e muslimanëve sunive, të bëjnë tukje, dhe kanë drejt, domethënë, çfaqen si hanefije, si shafije, pa më parasysh, veç mos tregojnë që janë shia,
kanë drejt tash edhe atë e kanë hukë. Tash del direkt, domethënë imam i tyne apo hoxha i tyne, të cilën e ndjekin atë del direkt dhe thotë u kena shpall krejt sunive domethënë luftë. U kena shpall luftë edhe Mekës edhe Medinës. Edhe ata të dy vendet duhet t'i çlirojmë ne prej qafirave. Kjo është domethënë haptazi edhe nuk e mshefin më. E kjo është fillimisht duket shërmi, po çdo sent që ndodhet në këtë dynjë duhet ta keni parasysh edhe duhet ta dini që ndodh për hajrin e muslimanëve. Edhe pse ndoshta ndodhin vrasje. Mirë po, hajri i përgjithshëm është shumë më i madh se sa hajri individual i dikujt. Për këtë arsye inshallah do sende ndoshta flihot dikush, ndoshta ndodhin disa shkatrime nëpër vendet e muslimanëve, mirë po shpresojmë që pas kësaj do të kesh ditë të mira, ditë në të cilat domethënë do të adhurohet Allahu ashtu si don Allahu dhe të ndahet çka është batili dhe çka është hak. Çka është e vërtetë dhe çka është jo e vërtetë, jo islami. Në për këtë arsye detar kur i përmendim tash, në vazhdim do t'i përmendim shkaku, shkaqe se pse janë nda në grupe. Se ne dim shumë mirë se një grup, një pjesë që i cila përbohet prej njerëzve, domethënë një numër të njerëzve, është më i fortë kur janë domethënë bashkë. Mirë, po pse shihet tash, edhe pse janë si fe e re në atë kohën e atëhershme, domethënë kohën e Aliut radhiyallahu anhu, pse janë nda si grupacion, mirë, po pse janë për çfarë? Shkaku kryesor ta dinin, domethënë rregull është kjo. Kjo hyn edhe për ata që bëjnë bitate edhe ata sufitet, çdo grupacion tjetër i cilët të cilën do ta mësojmë më vonë. Duhet ta dini që rregulla është nëse do diçka nuk ka të bazuar, nuk ka baza. Nëse do diçka një ideologji e cila nuk ka baza, qoftë sheria, domethënë Kur'an, qoftë edhe sunet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ajo domethënë ajo teori, ajo ideologji, ajo menhec, ajo rrugë të cilën ndiqet, aty paqë ka më pas domethënë polemika edhe ndarje. Pse? Shkaku i asaj se aty nuk kur ka polemika apo vjen dikush i cili do t'i arrijë qëllimet e veta, ai domethënë thotë është kështu. Po as ti s'ke mundësi të argumentosh se jo ti tamam se s'ke nuk i kena për baza, edhe ai thotë unë kam kështu si ti, domethënë unë kam drejt ta hap mendimin tim, ti ke dhënë mendimin tënd. Pse se të dyja nuk janë bazuara në baza të shariat, qoftë Kur'an ose Sunet. Kjo ndodh edhe me bidatët në këtë kohën tonë. E keni parë ndoshta në një vend ku praktikon ndonjë bidat, dikush i praktikon ndryshe, dikush i shton diçka, dikush i hek diçka. Pse? Se nuk ka bazë. Domethënë, këto llojet e bidateve që bën vendin ton, janë bidate të cilat s'kan bazë. E kur s'ka bazë diçka, sikush i bën në formën që i vjen më mirë atij. Sepse as kishën e shanat se nuk ka ashtu, pse? Se thotë ti e ke marr prej këtij libri, e ke marr prej këtij libri, i cilët janë libra domethënë apo janë duat, etj, nuk kanë ardhur nga sunet e pejgamberit. Ndërsa sikur të kishte hadith, sikur të kishte ajet para xhop, s'u thosë dikush i jo këta jeti nuk e marrim se nuk është i sakt, apo këta ditë nuk e marrim se nuk është i mirë. Pse se është bazuar në hadithe dhe në ajete. Ndërsa edhe te shijat ka ndodhur kjo. Shijat janë dhënë shumë grupacion shkaku se kanë gjetë rrugë, dietarë që kanë gjetë derë, çel për ata të cilët kanë dashur, domethënë të arrijnë qëllimet e veta. Ka pas njerëz që kanë dashur pushtetin. Ka pas njerëz që kanë dashur e kanë urrejt për shembull palën e Uthmanit edhe familjen e Uthmanit. Janë bënë ata. Ka pas njerëz që nuk e kanë dashur Havarishët, edhe kanë dashur të hakmirë me ato, ndoshtë e dikush që ka vra për havarishëve, va kanë vra nonën, babën, familjen. Qka? Janë bo me shijat që t'i arrinë qëllimet e veta. Sepse të shijat, shkak i formimit shijave pa regula, dhe bëdhën thjesht prej havas, prej epshit, të ndënjonit prej tyne, apo si që është rasti konkret në Abdullah ibn Sebe, e cile ka pas qëllimi i ti ka qenë të arzoje Othmanin, pastaj të ndryshoj bëgt kuptimin e një personi, një halife, si ka qenë Aliu radiallahu anhu, ta bëjë atë të shenjë dhe të fute në islam besimit kota, të cilët e largojnë pastaj dhe edukojnë muslimanët edhe islamin në përgjithësi në atë vend. Dhe për këtë arsye, thonë shka kryesor është, shiizmi ka qenë derë, dhe cilën si cëllë i cili ka dashtë të arije diçka, ka hidë, në është boshie dhe ka thonë kjo gjë është kupce, se s'ka pas nevoj për argumente ato. Se sikur të kishin dijek argumentet, nuk të kishin ardhë puna në vrasin e Uthmanit, as që të kishin ardhë puna në ngritjen e Aliut ma shumë se sa që duhet të ngritet. Dhe për këtë arsye, kjo është e para. E dyta, shkak dytë që përmendin dietarët është në vetë formulimin se çka është shia, në vetë në konceptin dhe domethënien, definicionin se çka llogaritet, kur njeriu llogaritet shia. Këtu kanë pas polemik të madhe. Dikush, sikur se janë Zejdit, kanë thonë që ne me shiizëm kuptojmë domethënë dashurinë e madhe që e kena ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe familjes së tij. Kjo domethënë nuk është shiizëm, kjo është diçka që duhet ta kesë çdo musliman. Mirë, po këto tjerë të cilët kanë dashur çifti Abdullah ibn Sebe, edhe pasuesit e tij kanë thonë jo, nuk është kjo shiizëm. Shiizëm është domethënë ti urrej sahabët, ti urrejsh dhe ti shajsh katër tre halifet e parë dhe Aliu jo më çaj. Po Aliu domethënë është prej njerëzve të ngritur bile dhe më thonë etapat në cilë ka kalu Abdullah ibn Sebe, që ashtë të i përmendim, është dhe më thonë etapat parë ka qenë vetëm se Aliu do tjetë, është
më meritohet për khilafet, sikur se e kanë pjesë e qëtër shirë, Zejdit. Pastaj ka kaluar etapën e dytë, ka thënë jo, nuk i lejohet dhe nuk i takon Aliut vdes. Aliut do të thonë ka thënë rujja qut, arabisht do të thonë në kthim. Aliut nuk i takon dhe nuk i lejohet Aliut të vdes, mirë po do shkruhet te Zoti vet dhe do kthehet. Bile çka ka thënë vend ti, do të thonë është shfaq një person tjetër, të cilin person kët njerëzit apo kët ulemaja e dinë që është një person i keq. A është prej vrasëve të Aliut radiallahu anhu. Ka thënë ai ka qenë në surën dhe në fotografinë Aliut. Pastaj pas kësaj ka vazhduar, do të thonë ka pretenduar që Aliu është Zot dhe se bumbullima zoni i tij është edhe vetëtima ajo drita e bumbullimës është domethënë buzëqeshja e tij. Në këtë hall domethënë kam rri. Këto argumente dietarët e mëdhej të historisë i zojnë poshtë me argumente logjike. Ato argumente logjike inshallah më vonë do t'i sqarojmë se si i kanë dhënë argumente logjike, mos flasim me argumente shariatit. Kur atë çështja për cibidatet mëdhoja dhe të rënda, siç e ka thënë Abdullah ibn Sebe me shiat edhe pasuesit e tij, këtu nuk ka nevojë të përmend ajet hadith. Toma, me mënyrën më të fortë me këto ke argumente logjike. Sesa do fillimisht dije që as Allahu nuk thret në shëntrimin e dikon, dhe as pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka thirr, jo që ka thirr, po ka thirr që mos shëntrohet ai sikur se Isa alayhis salam. Bile ka thonë la të truni ka matrit të Nesara Isa në Maryam, mos u ngritni mua sa e ka ngrit kush Nesarat krishterët Isa, bileni me ne. Me jemi feni Abdullahi wa rasulu un jam rob i Allahut dhe i dërguari i tij. Domthonë fillimisht jam rob e pastaj jam i dërguari i Allahut subhanahu wa taala. Kjo sa i përket asaj çështje. Khilaf tjetër që kanë pas është të emërtimi imamave. Domethënë shiat janë ndaj përsëri nga për grupe edhe më shumë, shkaku i asaj se disa filonin e filonin e kanë llogarit për imamave të shiave dhe kanë thonë se kjo është domethënë meritor të jetë imam i shiave, disa kanë thonë jo, kjo nuk është domethënë për atyre të cilët u takon të jenë imama të shiave. Për këtë arsye, tash ku flasin dietarët, thonë është shumë e rëndë të numërohet grupacionet e shiave përveç kësaj që i përmendëm katër. Shkaku i kësaj, dietarët qartë tregojnë se nuk mundesh nëse analizon historinë e shiave, dalin këto katër grupacionet që i përmendëm, domethënë me Zejdia dhe Ruafit në fund. Këto katër grupacione thotë, pastaj kanë dalë shkaku i këtyre shkaqeve që i përmendëm kanë dalë shumë grupacione tjera. E tash është rënd çdo grupacion ta quajë si çdo mendimi, nën mendim apo dek e këtyre grupacioneve, është rënd thonë dietarët ta quajë si grupacion i shiave. Sepse është ndoshta ka dalluar prej bazës vetëm diçka, një mendim, dy mendime apo tre mendime. Për këtë arsye thotë numri i saktë i grupacioneve nuk dihet edhe nuk ka mundësi njeriu që të pretendon se grupet e shiave janë çekaçi me këtë numër edhe nuk ka më shumë apo nuk ka më pak. Tash do të vazhdojmë, do të thonë kjo ka një farhyrje se e përket shkaku sepse janë përsa shiat në shumë grupe dhe shkaqet i morët vesh. Tash do të vazhdojmë me grupacionin e parë, Esebije. Do të thonë Esebije e pam që është nismëtar i saj është një jehudi i cili ka pranuar Islamin me qëllime të këqija. Ky jehudi e vërtetë se ka shumë thonjë, thonë që ka qenë domthonë prej romakëve të vjetër, thonë që ka qenë prej njerëzve të Irakit, mirë po ajo e vërtetë të cilën e kanë vërtetuar dietarët e Islam, edhe pse këto mendime janë domethënë ekzistojnë sot e këtë ditë, mirë po mendimi më i vërtet, si thotë dietari, është se ka qenë prej qytetit Sanaa, domethënë qytetit të Jemenit, Sanaa, jehudi i atij vendi, domethënë jehudi i Jemenit i cili ka ardhur me mision ta pranon Islamin pasaj të devion. Pse kjo? Ne do ta shohim edhe më vonë, nëse ne jep Allahu subhanahu wa taala leje dhe jetë, do ta shohim edhe kundërim te krishteri te krishterët, domethënë si feje qëllore mi po e devijuar, do të shohim se si edhe aty qifut i cili është bo krishter, ne më të krishterizmë, pas të i ka deviju edhe ka njës të thiri në trinitet. Sepse në fillim ka qene pasër, pas të i me hyrin e këti jehudit në islam, në krishterizm, qka me qëllime të kje se i ka pasat e këtu, edhe ku të shohim pjesën më të madhe, këtë e kanë pasë në më thonë si përvoj, sepse jehudit ju dini shumë mirë, jonë prej popëve shumë të hershëm. Sikur se edhe iblisi, është domethënë prej të parëve i cili ka bëu gjinë Allahut edhe tash deri sot prej asaj kohe që është kriju iblisi dhe është largu prej mëshirës së Allahut deri sot ka përvojë të madhe. Nuk mund të kërkosh të shtyhet më. Edhe që futet si popull janë shumë vjetër. Edhe kanë marr këto, i kanë marr domethënë ato hapat e paraarsëve të tyre se si të devijohet një popull, si të devijohet domethënë dikushi, shkaku i vetëm është që të sundohet. Domethënë nëse dikondin e devijon prej rrugës së drejtë, nëse dikondin ja hek ato rregulla që janë të përgjithshme morale të edukatës, të fesë, edhe ti e largon, domethënë e lëkon atë besimin që e ka, ato virtyte që i ka, shumë kollaj pastaj e ke ta çojë në gjatë, nëse ke nevojë për të çojë në gjatë, edhe nëse ke nevojë për të çojë në nënën e majt. Pse?
është labil, ja ke dridhë dhe me thonë, atë bazën nuk i ka të mirë edhe, e qonë edhe e vozit kartë dorë. Pra edhe ki ka qenë dhe me thonë një hudi i cili ka pranu islamin fshehë të asi vetëm e vetëm që të adomton islamin. Se përket këti, si person, Aliu radiallahu anhu e ka kuptu, edhe muslimant e ka kuptu kush është. Prandaj edhe është njohur kjo në historinë e islamit që Aliu radiallahu anhu ka folë për të që ku shkon ai përzihet, domethënë ku ka sulta muslimant dhe ku kanë fuqi muslimant dhe e kanë udhëheqën, nëse ndëgjohet se aty ka emigru Abdullah ibn Sebe të largohet. Dhe ashtu, edhe kjo është ajo arsye që përmendëm sepse mendohet që ka qenë domethënë i paguar ai edhe grupi i vet nga ana e çifutëve sepse ka shkuar, ka qenë domethënë pasanik. Në cëllin vend ka emigru, ka pas domethënë të holla dhe ka pas domethënë një jetë të mirë. Edhe ka fillu davetin për një herë, ditën e parë që ka mri, ka nisë me davetin e shiizmit edhe thirin që Aliu radiallahu anhu është zot edhe këshu me ra, dhe më thënë ato që i përmendëm më herët. Po është një problem këtu, tash, një problem që është të historianët, është një arsye fort se pse Aliu radiallahu anhu e ka ditë, dhe më thënë ka mendime ndryshme, dhe të përmendëm disa mendime dhe të të shojmë cëllë është më e sakt, apo mendohë që është më e sakt, se nuk ka, dhe më thënë, diçka që është e preme. Tash, goni Aliut ka nisë kjo fitne, ka nisë kjo fjallën thia në përha, dhe më thënë se fjala e rogjas, dhe më thënë që Aliu nuk do të vdes, mi po do të kthehet përsëri në tokë para se me ndodhë ditë e gjikimit dhe do të vjen në ta kaplon dhe do të ta mizotron këtë botën. Kjo një prej, pasaj e jo qështje e se është zote, qështje tjera, djetarët thojnë se ka tu, du të kjesë arsye tim sepse Aliu këtë nuk e ka vra, sepse Aliu radiallahu anhu, grupin të cilën e ka zonë që i kanë thonë se është zote, se Aliu radiallahu anhu, zote i ka gjikë. Po kanë ka gjejë kandez një zgjan, bile thotë që kanë qenë prapërisht 70 persona të cilët i ka gjejë Aliu radiallahu anhu, shkaku se kanë thonë se ti je Zot. Do thonë Aliu radiallahu anhu direkt i kanë thonë ti je Zot. Bile duke u gjejë, i kanë thonë a shef si je Zot, sepse nuk gjejë me zjarr përveç se Zoti zjarrit. Do thonë edhe duke u gjejë, ja kanë thonë këtë fjalë Aliu radiallahu anhu. Më po tash gjetarë thonë çka është problemi i asaj çështje se pse Aliu nuk e ka vrarë. Ka arsyetime ndryshme. Në më thonë, arsyetimi më i fortë, se ka disa thonë, ka pas frikë, do më thonë, që ku se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me vrasin e munafikve, ka pas frikë që mos i vrasë, që mos thonë njëzit, mos thonë muslimant, mos thonë njëzit për rreth, se i vreth qëkët e vetë. Për këtë arsyet qka, nuk i ka vrasin e munafiket pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Njëtë në gjohë, thotë, e ka përdojë edhe Aliu. Kjo nuk është e sajtë. Sepse Aliu e kena pa, do më thonë, e dim dhe është vërtetu, se Aliu i ka vrasin atë të cilët kanë thonë dhe i ka gjikë, atë personi i cili ka thonë se Aliu është zotë. Arsyetimi tjetër se pse nuk e ka vrarë është edhe ky mendoj që është më i sakt, nuk i cekim qerrat. Mendoj që më i sakt edhe mjafton me këtë, mjaftona. Është se fjalën e tij se Aliu Zot e ka thonë pas vdekjes së Aliut. Do nuk ka qenë, nuk ka thirrë në uluhien, i thonë domethënë në adhurimin e Aliut apo në mbështetjen e cilësive të Allahut ndaj Aliut, në vërtetë të cilët takojnë vetëm Allahut për Aliun, vetëm se pas vdekjes së Aliut. Se sikurse ta kishte thonë duke qenë gjallë Aliu do ta kaish vrarë, domethënë si ka vrarë atë që. Dhe kjo mendoj domethënë është një prej arsyeve më të forta sepse Aliu nuk ka arrit. Sikurse të kishte arrit ta vrasë, domethënë do ta kishte vrarë. Mirë, po çka thirrjen e madhe, domethënë devijimi më të madh shiave që ka bëu Abdullah ibn Sebe, ka qenë pas vdekjes së Aliut, prandaj edhe nuk ka mrit që ta vret Aliu. Kjo është argumentuar edhe më ajete, domethënë këtë punën e kthimit se Aliu ditën nuk do të vdesë, do të ngritet te Zoti, dhe pastaj edhe i ka nënçmuar, domethënë muslimani ka thonë, ju si ka mundësi që do besoni kthimin e Isës alayhiselam dhe nuk e besoni kthimin e Muhamedit? Kjo ka qenë hapi i parë, pastaj ka thonë, edhe sikur ta besoni kthimin e Muhamedit, atë duhet paqet ta besoni kthimin e Aliut. Bile ka thirrë edhe se çdo pejgamber ka pas dikonin që e kanon pas veti dhe ka porosit që filon dhe tjetë pengamër pesmeje dhe Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thonë në hadithet si pas ati, dhe më thonë hadithet sakta që duhet Aliu tjetë pengamër mas pengamër sallallahu alaihi wasallam. Tjetë jënë dhe më thonë jënë pa bazat që nuk eksistojnë në librat e haditheve apo në librat e sunetit. Dhe për këtë arsye, çka thot, bile ka përhap fjallin e fundit dhe me këtë inshallah dhe të përfundoj, herën tjetër me lejnë Allahot do ta vazhdojmë domethënë për këtë grupacion edhe grupacione të tjera. Fjala më e madhe që ka thonë dhe që ka dashur të binë njerëzit se Aliu nuk e ka ndaluar të vdes, sepse duhet të kthehet para ditës së gjykimit, ka qenë edhe ajo se u ka thonë sikurse të më bini trunin e Aliut nën dhe ta shoh para meje përsëri, unë nuk do të besojsha sepse e ka të ndaluar Aliu radiallahu anhu të vdes, sepse ai duhet domethënë i ka cilësitë e Zotit dhe Zoti nuk vdes dhe duhet paqë të kthehet përsëri në tokë dhe ta mizotron tokën. To kanë qenë disa sende
dhe disa metoda se si apply me sebe edhe apo shihet e sebeje, kanë kalu domethënë në kufër, prandaj sendet apo këto fjalë, këto besime e qesin njërin prej islamit. Prandaj nuk kanë mundësi tona që një person i cili i thot vetes musliman dhe beson kështu të jetë musliman. Prandaj këto janë sende të rënda, në vazhdim me grupacionet me cekin e grupacioneve tjera, do ta shohim qartë domethënë se si ata kanë kalu prej Jezidi, domethënë prej Zeidi, që është ajo pjesa e shijave, grupacioni shijave, deri në domethënë Erawafit, të cilët tash e kanë një besim edhe ku do mrim të Rafidia, të ato të fundit, do më thonë, si grupacioni 4 të shijave, atë të tashohem të farbesimi ka një shijet e sotit, të cilët janë në këtë kohë. Lusim Allahu Subhanahu wa Taala që të nejep sabër në këto derse, që nga në jone dhe nga një ju, do më thonë, tim dhe gjoni, lusim Allahu Subhanahu wa Taala që në mundëson të amarin dobi në kësajt, të në bon dobi kjo që jenë dhe gjëmë, dhe ta mundon e ta fusim në praktik gjithashtu, lusim Allahu Subhanahu wa Taala që muslimanë ku janë në bot, ti ndihmon ato, ti ulzon atë në rrugën e drejtë dhe në fund ti shpëlen me xhenet. O subhanak allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.